Ich gehe dann jetzt einkaufen. Nein, das tust du nicht, gib mal her. Ich finde das wirklich ganz, ganz lieb. Ich dachte, von dir. Wir hätten das gestern ausdiskutiert. Diese Aufgabe fällt ganz eindeutig in meinen Arbeitsbereich. Du kannst in der Zwischenzeit... Du weißt überhaupt nicht, was Dein ich... Mann war 17 Jahre Leiter der Einkaufsabteilung. Da het nga jeta në moshën 93 vjeçare, komediani më i famshëm gjermani të gjitha kohërave, Viko von Bülow, i njohur ndryshe si Loriot. Fillimisht Loriot u bë i njohur për karikaturat dhe kukullat e tij, të cilat gjithmonë e kishin hundën në formën e patates. Në jetën e tij të gjatë, Loriot provoi mjaft përvoja si humorist, karikaturist, producent, regjisor, aktor filmi dhe shkrimtar. Serialet dhe emisionet e drejtuara prej tij me kukullat e bën menjëherë për vete publikun gjerman, duke sjell sukses të madh për komikun e famshëm. Në vitin 1976, seria televizive e Loriot arriti kulmin e suksesit, duke i dhënë audiencë të pabesueshme artistit të madh. Populariteti i Loriot do të arrinte majat për shkak të aftësive geniale të tij dhe jo vetëm. Mënyra se si i trajtonte fabulat, personazhet, batutat ishte unike dhe i bënte për vete të madhe të vogël në Gjermani. Një tjetër pikë e fortë të artistit ishte dashuria e tij ndaj traditës dhe rënjve. Loriot ishte edhe fanatik i gjuhës së vjetër gjermane, ajsa kur u përfol për ndryshime në drejtshkrim, ai doli haptas kundra rregullave të reja dhe në kompaninë e tij të botimeve përdori gjermanishtën e shekullit të 20. Më vonë artisti i madh do të krijojë me dhjetra personazhe mjaft të famshëm për publikun gjerman, si dhe do të provojë të xhirojë edhe dy filma sikundër janë Ödipusi në vitin 1988 dhe Papa Anteportas në vitin 1991. Loriot ka pasur një dashuri të madhe edhe për muzikën. Çmimet që numëron komiku gjerman në karrierën e tij janë të shumta. Me largimin e Loriot, Gjermania humbi komikun më të madh të saj të gjitha kohërave, ndërsa bota një artist gjenial si pak të tjerë.